Kryetaria e Komitetit Teknik të Ekspertëve Mira Rakacolli ka bërë me dije se nuk do të ketë ndryshim të masave Covid në vend. Ajo u shpreh se masat që janë në fuqi mjaftojnë për të kontrolluar situatën, ndërsa shtoi se në natën e ndryshimit të viteve nuk do të ketë orë policore, ndërsa do të jenë të hapur edhe lokalet, por do të funksionojnë vetëm me 30% të kapacitetit. Ora policore do të mbetet e njëjtë, 23 me përjashtim të natës së ndryshimit të viteve, ndërsa në 4 janar të gjithë punojësit e administratës publike, supermarketeve dhe qendrave tregtare duhet të sillin certifikatën e vaksinimit, u shpreh Rakacolli. Të nderuar qytetar, analiza e këtyre indikatorëve epidemiologjik sugjeron që niveli i masave që janë në fuqi është i përshtatshëm për ta kontrolluar këtë situatë. Pra, për momentin do të mbeten në fuqi të njëjtat masa që kemi edhe sot. Por, situata epidemiologjike në botë, prania e virusit Omikron me vetin e ti për të shpërndar shumë herë më shpejt se sa pararësit e ti, bën të domosdoshëm respektimin e përgjegjshëm të këtyre masave, që të gjithë jemi të ndërgjegjshëm që nuk po zbatohen në nivelin e kërkuar me insistim nga të gjitha strukturat tona shëndetësore. Të gjithë studiusit në mbar botën po bëjnë thirrje për përshpejtim të procesit të vaksinimit, sidomos të atyre që nuk kanë bërë asnjë dozë, sepse me kalimin e kohës po bëhet gjithmonë dhe më e qartë që infektohen shumë më tepër të pavaksinuarit dhe të gjitha format e rënda të sëmundjes dhe humbjet e jetës janë në radhë të parë të pavaksinuarit, ashtu sikurse e tha edhe sapo e tha edhe profesori Shnajada. Sidomos bëhet kjo e ndjeshme në kushtet e pranisë së variantit Omikron edhe në Shqipëri, sepse si që shprehur edhe Fauci, Omikroni do t'i gjejë të gjithë të pavaksinuarit.